5 ditë pas provimit të parë të maturës shtetërore, ati të gjuhës së huaj mbi 36.000 maturantë të Shqipërisë u nënshtruan të mërkurën provimi të gjuhës shqipe dhe letërsisë, i nisur në orën 10 ai zgjati për 2 orë 30 minuta, ku maturantët i dhanë përgjigje pyetjeve me alternativa si dhe atyre me zhvillim. Në Shkodër procesi nuk u shoqërua me probleme, në 13 qendrat e përcaktuara për testimin e dijeve të 2240 maturantëve. 2240 maturantë po i nënshtrohen procesit të maturës shtetërore provimit të dytë të gjuhës shqipe dhe letërsisë. Janë sistemuar në 13 qendra provimit, të cilat administrohen nga ZVA Shkodër dhe po monitorohen nga Drejtoria e Përgjithshme Arsimit Universitar dhe Drejtoria Arsimore Rajonale Lesh. Matura si vjet me testot mbi kurrikulën e re dhe pritshmëritë janë më të mëdha se sa vitin që shkoi. Është provimi i gjuhës shqipe dhe letërsisë, është provim me një kurrikul me bazë kompetencat, të cilat vjet ishte në një format tjetër. Por pritshmëritë janë të larta dhe presim rezultatet mira nga nxënësit. Për sigurimin e mbarvajtjes së provimeve, policia e shtetit ka planifikuar me shërbim 560 punonjës dhe 45 automjete policie. Pas përfundimit provimit, punojësit e policisë kryen shoqërimin e materialeve të provimit në destinacionin përkatës. Me 17 qershor do të mbahet provimi matematikës dhe më pas në 24 qershor i fundit ai lëndëve me zgjedhje, duke përmbyllur kështu ciklin e si vjetëm për të gjithë maturantët.